filmi i ri dokumentar Qeta e Profetën vej kushtohet figurës së shjuar të letërsisë dhe kulturës kombëtare shqiptare Pjetër Bogdanit. Është ky filmi 7 dokumentar i producentit Dominik Ugjini, i cili me së tjerash ka realizuar edhe dokumentarët kushtuar Gjon Buzukut dhe Frank Bardhit. Pjetër Bogdani është figura më e shjuar e letërsisë së vjetër shqiptare. Ai shuhet jo vetëm si klerik i lartë, por edhe si advetar, me një dashuri të pakufi për gjuhën shqipe dhe për popullin shqiptar. Jam përpjekur për të ilustruar ngjarjet të cilat kanë ndodhur në kohën e Bogdanit. Qoftë Bogdani si studius, ku ai Qetën e Profetëve e ka përgatitur gjatë kohës kur ishte në kryet e dyrçezës së Shkodrës, pikërisht në familjen e Rjollit, dhe pastaj Bogdani kur qëndronte në krye dyrçezën e Shkupit dhe ku atje në fakt përgatiti për botim Qetën e Profetëve, e cila u botua në Padova në vitin 1685, dhe ana tjetër e Bogdanit, Bogdani si organizator i këngëritjeve anti-osmane, e cila kulmoi me atë këngëritjen e famshme të vitit 1689. Për vlerat e shjuara të Bogdanit, flet vepra e tij, Qeta e Profetëve. Ajo është shkruar me një kulturë të gjerë, ka informacion të pasur nga historia e popullit ton, nga filozofia dhe shkencat e natyrës. Vepra e tij nuk është përkthim, por e shkruar drejt për së drejti në gjuhën shqipe. Producenti Dominik Ugjini thotë se vepra mallore e Pjetër Bogdanit ka vlera të rëndësishme edhe për brezat e arshëm, pasi ajo përcjell mesazhe të rëndësishme për kombin shqiptar. Porositë tyre kanë një vlerë të pamohshme për kombin ton, për brezat që vijnë. Për shembull, Bogdani ndër porositë e tjera në librin e tij Qeta e Profetëve thotë se anëmiku më kryesor i popullit shqiptar është mëkati dhe është padituria. Dhe këto dy sinonimet e tija faktikisht janë të zbërthyra në Qetën e Profetëve, e cila është një vepër me përmasa jo vetëm kombëtare, por edhe evropiane. Dominik Ugjini thotë se në ditët e sotme, kur një pjesë e shqiptarëve kanë emigruar jashtë vendit, ekranizimi është një mundësi e madhe për njohjen më të gjerë të veprës dhe jetës së figurave më në zë të letërsisë dhe kulturës kombëtare shqiptare. Për zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllumsulo.